Aktorën e njohur, Egla Tenën, e ka gjetur ditëlindjen të izoluar në dhomën e bardhë së bashku me Maritonin dhe Ilnisën, dhe me sa duket nuk është aq e lumtur për këtë gjë. Një tort ka ardhur për të, ku jo vetëm që nuk e lejoi Maritonin që ta ndihmonte të ndisë siguri, por vendosi që atë moment ta kalonte vetëm me veten e saj. Kjo pasi Eglës nuk i ka pëlqyer mënyra e urimit nga ana e Maritonit dhe Ilnisës. Gjithashtu teksa konsumonte ushqimin e vetme, banuria është përlotur, pasi si duket, këtë ditë për aktorën nuk janë as pak të leta, teksa vlen të thuhet se momentet e Eglës që tregohet të dobët janë të pakta, pothuajse inekzistente në shtëpinë e Big Brother Vipullbenja, duke qenë se banuria ka zgjedhur të luajë një lojë fortë dhe pa u treguar emotive. Prej mbrëmjes së shtunës, Egla, Ilnisa dhe Maritoni vijnë të jenë të izoluar në dhomën e bardhë, të njohur tashmë për marrëdhënien e tyre problematike. Egla është përplasur vazhdimisht me Ilnisën dhe Maritonin gjatë këtyre ditëve që ndryshimi. Egla ka nisur të akuzojë çiftin se kanë shqetësuar të gjatë natës, duke u referuar dyshet se janë shnjërzor. Shko merr një dozë qetësie në dhomën e rrëfimit u shpreh Egla, teksa Maritoni i tha se nuk po fliste me të. Aktoria vazhdoi duke thënë: "Po ik more se kam ditëlindjen, çfarë njerëzish jeni? Jeni shnjërzor. E kuptoni që jeni totalisht shnjërzor. Që mbrëm deri në mëngjes vetëm keni lëvrir, më keni zgjuar nga gjumi 3 herë. Sot më lësh se kam ditën time, është ditëlindja ime, o klon, dua të rrim me veten sot." E shtrinur ke vatë Egla ka ruar vetëm për ditëlindje, ku nuk ka munguar as urimi Maritonit më herët. Ai u ngrit për ta përqafuar, por Egla nuk pranoi. Maritoni nuk u dorëzuan dhe kokë forcisë e Eglës, mori mikrofonin dhe e urë ditëlindje për zemërsisht.